Fotoja e ditës e pabesueshme, por Antonella shfaqet në tapetin e kuq të Big Brother VIP Albania e shoqëruar nga ish konkurrenti shumë i njohur. Antonella Berisha u bë e njohur për publikun shqiptar nga programi i dashurisë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ku duk se do të kishte një kimi me saj dhe me Vlanit, konkurrent që u rikthye sërish këtë sezon në program. Antonella dhe me Vlani nuk arritën të dalin çift, madje pas përfundimit të sezonit, teksa u duk se dyshja kishin krijuar një afërmitet, ata papritur prishën raporte duke hedhur kunja kundrejt njëri tjetrit. Në finalen e Big Brother VIP Albania, Antonella në tapetin e kush u pa me Vlanin dhe kjo habiti të gjithë. I vetëdijshëm që shkaktuan tërmet me këtë foto. Me Vlani ka shpërndar me mbishkrimin. Fotoja e ditës. Të shumë ishin komentet e ndjekësve që i cilësuan si çifti perfekt duke kërkuar një bashkim mes atyre të dyve.